Po. Bruna, jo, të lutem, po. Dua të shoh pak ambientin, një Po, Esmeralda. Po, që edhe ata që nuk e din ku është, si të krijojnë një ide se ku është pallati, hapësira përpara, nga hyn zjarr fiksit, nga s'hyn, sa e vështirë është për ata për të përballur me zjarrin. Atëherë siç e shikoni edhe nga kamerat, një makinë zjarr fikse është ende që ndron në cepin e pallatit, pra nga rruga kryesore ai ka akses të futet dhe të afrohet pranë pallatit dhe më tej ka një tel rrethues sepse është parkim privat zona aty. Ndërkohë nëse do të kthehemi në anën tjetër të rrugës, kemi një rrugë të lirë, rrugë makine ku përsëri zjarr fiksja mund të aksesojë për të ardhur deri në afërsi të pjesës ku edhe ka rënë zjarri, pra siç po e shikoni edhe nga kamerat. Në këto dy pjesë zjarr fiksja ka patur akses, ndërsa sa i takon pjesës së përparme të pallatit nuk ka patur akses për shkak se është shesh pushimi dhe nuk mund të hypin nuk mund të ngjiten mjetet në atë pjesë, dhe është dashur të qëndrojë në një cep të oborrit për t'u afruar më tej në afërsi të vatrës së zjarrit, ndërkohë që siç e kemi parë dhe e kemi transmituar për gjithë kohës live në Euronews, shumica e punës nga ana e zjarr fikseve është bërë nga brendësia e banesave në pjesën ngjitur në pallatin tjetër dhe në pallatin anësor për të mbajtur dhe për të shuar flakët e zjarrit. Nuk e di sa akses mund të kemi, meqense inxhinieri foli për materialin. Po të shikojmë në pjesën anësore të pallatit, aty ku nuk është djegur, materiali i përdorur është shkum deti, aq sa më thon disa persona që e njohin, dhe veshja e pallatit është bërë me një veshje metalike. Kjo ka bërë që energjia të qëndrojë brenda dhe pastaj flaka të përçohet deri në katin e sipërm. Nuk e di sa mund të ndihmojmë me këto materialet. Kjo është, domethënë, pjesa e brendshme që ka qenë është totalisht e shkrumbruar, është një shkum që ja edhe thërmohet. Kjo është ajo çfarë ka qenë pjesa e brendshme. Ndërsa veshja që ne edhe e shikonim, që e shikonim që fluturonte me flak zjarri, janë pikërisht pjesë lamarine me të cilat është i veshur i gjithë pallati që ishte në flak. Sigurisht sa thash. Kjo duket edhe si pjesa më e dëmtuar sa i takon hapësirave të përbashkëta. Ne i bita lodojmë më kohë. Edhe një pyetje të fundit, Bruna, po vetëm pak. Asnjë banor nuk është lejuar, ata kanë dalë dje më një herë nga ambientet e tyre dhe nuk janë futur më. Ka persona që po inspektojnë pallatin, po e shikojnë çfarë ka ndodhur, dëmet, rrezikshmërinë që mund paraqes. Po. Po, me njëherë sa po janë konstatuar dhe është marrë sinjali për një zjarë, të gjithë banorët që kanë qënë në banes janë evakuar në mënyrë të menjëhershme dhe nga i moment askush nuk është lejuar më të futet në brendësi të perimetrit të vendosur nga policia. Ndërkohë që po vazhdojnë punën ekspertët për të gjetur fillimisht shkaqet e zjarit dhe pastaj për të bërë gjithë procedurat e tjera për të parë dëmet në banesa dhe për të parë se si do të operohet më tej me këtë pallat për të rikthyer dhe për të bërë i banueshëm, sepse aktualisht konsiderohet një objekt i pabanueshëm për shkak të gjendjes sasisë ambienteve të përbashkëta që janë djegur, banesave të djegura, por edhe banesat që janë të padëmtuara, ende konsiderohen banesat të pabanueshme për shkak të gjendjes pallatit. E kuptoj.